Përshëndetje, sot desh të të flasë për dhunën fizike dhe edukimin e fëmijëve. Pse? Sepse kam përshtypjen që fatkesisht shumë prindër shqiptarë vazhdojnë akoma të mendojnë se në fund fundit dhuna fizike, pak të në kryesht e vogël, është një mjet edukues për fëmijët, por fatikisht unë mendoj se jo. Pse? Sepse duhet keni parasysh se në fund fundit çdo gjë që individi përjeton gjatë jetës së tij, ajo mbetet me kalimin e kohës, nuk është siç duket. Kështu që në qëfë se ju përdoni dhunë kundër fëmijëve tuaj, e shumë e mundur që kur ata rriten, pastaj të bëhen persona të dhunshëm, apo persona instinktiv, apo persona impulsiv. Do më thënë, persona që nuk arrin të kontrollojnë pasionet e tyre, instinktet e tyre, që fëndohen për gjërat vogla, e kështu më rralë. Prandaj, si shpo e thosha, unë nuk mendoj se dhuna fizike, edhe kur është e vogël, është një mjet edukues për fëmijët. Tani dikush më thot, po shiko thot se ka probleme prindi me fëmijën e kështu me radhë, si duhet ta edukoj fëmijën prindi e kështu me radhë. Unë fatikisht do thosha se s'pari prindrit shpeshherë bëjnë një gabim shumë të madh. Do më thani ideja është kjo që kur fëmija shkon në shkollë pastaj edukimi i kalon tërësisht shkollës. Dhe harrojnë se fund fundit, fëmija vazhdon tjetë nën autoritetin edhe të prindrëve. Kështu që, normalisht, edhe pse fëmija shkon në shkollë, prindrit duhet vazhdojnë që të kujdesen për edukimin e fëmijës, mos t'ja lënë tërësisht shkollës. Zdyti, s'keni nevojt përdoni dhunën, mund përdoni presionin. Për shembol, i thua në qëfë se nuk banë këtë gjë, nuk të da baj shefin për këtë gjë, nuk do të japë këtë gjë në tjetër e kështu me radhë, në qëfë se silësh mirë, do të blej diçka, në qëfë se nuk silësh mirë, nuk ta blej e kështu me radhë. Pra mund përdoni këto mekanizmat e presionit duke i thënë që se s'banë qëfë se silësh keq, pastaj nuk do të qoj atje për këtë gjë e kështu me radhë, por jo dhuna, sepse e përsëris. Pastaj, ajo gjem betet të individi edhe kur ai rritet. Mirë, faleminderit.